أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فلن دريمة لا دريمة إذا كان الله عز وجل درس صلاة والسلام على پیغمبر صلى الله عليه وسلم تندرو الله تندرو رموت رمينا سيكلنا لجراتة تسيري في سور ديبرت الله عز وجل jemi në ligjratën apo të sinet i suar të surës El-Gjin, dhe kjo është ligjrata e fundit se përket të sirit e thjesuar të kësaj sure. Dhe sot me lejnë Allahut Azza wa Jall, pra pas namazit e sabahut, do të bëjmë të sinet i suar të 4 ajeteve 25, 26, 27 dhe 28, edhe kështu do të përfundojmë me lejnë Allahut Azza wa Jall të sinet i thjesuar të kësaj sure, pra surës El-Gjin. Allahu Subhanahu wa Ta'ala a urdhëroi pejgamberin alayhis salam që ende ta shfaq tauhidin, besimin, derisa të ngulitet në mendjet dhe zemrat e njerëzve, dhe normalisht shfaqjet do të bëhen duke prekur bazat dhe themelet e këtij dini dhe fesë Allahut Azza wa Jall. Tha Allahu Subhanahu wa Ta'ala drejtoi u gjinve o Muhammed duke i thënë: "Kul in adri e qaribu ma tu'aduna am yaj'alu lahu rabbi amada." Thuajti o Muhammed, unë nuk e di a do të jetë afër ajo që ju ka premtuar Allahu Azza wa Jall, apo Allahu do ta banoj atë shumë. Pra kjo nuk e din, këtë nuk e din pejgamberi alayhi salatu wasalam, por një gjë e tillë është në dinë Allah Azza wa Jall. Alimul ghaibi fala yudhiru ala ghaibihi ahada. Pra ajo që e din të fshatën Allahu Azza wa Jall, por fshesin e vet nuk i azbulon askuj Zoti Jalla wa Ala, illa man irtadha, me përjashtim men mir rasulin, me prej është të ndonjët për të ndonjët të dërguari që Allahu edon. Fe innehu jesluku min bejnë e tehi o min khilfi i rasada, atë bot Allahu vendos roje as kujt para dhe pra pati, pra kur i shpal fsesin. Li alem en qad eblegu risalat i rabbihim wa hafu më valdejhim wa hasa kulle shen adada, për të ditur, pra për të dukur qartë azi sa ata kanë kumtuar shpaljet e Zotit të tyre, o fjala pejgamberit të Allahut, dhe sa Allahu ka përfshir ata të ata, dhe ai e di se sasin e çdo gjëje që ekziston, nga sa është krijuesi, furnizuesi dhe mbikëqyrësi i gjithësisë, xhella xhella u ala. Allahu azza wa jalla pa i drejtu pejgamberit sa duke i thënë: "Kul thuajti o Muhammed, pra kul o ti pejgamberi Allahut azza wa jall, drejtoju pra i dhitarve me pyetjen, domthon pyetjen e kuptuar dhe pyetjen adekuate, ajo është pra ajo përgatitur për dënimin e Allahut Azza wa Jall, dhe se një e tillë ka më ardh, mirë po ata nuk e din askush përse Allahut Subhanahu wa Ta'ala. Pra ata hadha al-wa'd in kuntum sadiqin, ata thonin: "Kur është premtimi i Allahut Azza wa Jall nëse juni të vërtetë?" Allahu tha: "Qul in adri." Pra thuajti o Muhammed, a qaribun ma tu'adun am yaj'al lahu rabbi amadan? Nuk e di unë, do thonë ato që Allahu ka premtuar është afër, a ka mendoll frik apo ka mendoll më vonë? Këtë çështje e din vetëm Allahu Subhanahu wa Ta'ala, nga se nuk e din askush kur ndodh një gjë e tillë. Dhe kjo është që me e dedikuar të gjitha çështjet Zotit Xhella wa Ala, krijuesit të gjithësisë, po normalisht me e bëu atyre me dije që kiameti është afër dhe nuk ka mbet pra qëndrimi në këtë dunjë sa i përket dhona thutinë, sa nuk ka mbet shumë sa i përket asaj që ka kalu. Dhe normalisht këtë çështje nuk e din askush pos Allahu Subhanahu wa Taala. Për ta syë Zoti Xhella wa Ala i tha pejgamberit alayhis salam për këtë çështje madhore që ku njerëzit ta pyesin, dhonën leti ja dedikoj këtë çështje Allahu Azza wa Jalla, sa i vetëm me din këtë çështje. Yes'alunaka 'anil sa'ati qul ilmuha 'inda Allah wama yudrika illa as-sa'atu takunu qariba. Kur pyes njerëzit jo Muhammed për kiametin, pra katastrofën, kataklizmën, thot thuajti atë çështje din vetëm Allahu Azza wa Jall, e ku mund ta dish ti pra kiametin apo ndodhin e saj, ka mund si ndoshta kiameti është shumë afër dhe ti nuk e din gjë të tillë. Alimul ghaibi, pra Allahu Azza wa Jall është ai që e din gajbin, të fshehën ndodhin e ditës së kiametit dhe çdo gjë që fshihet prej robërve, apo që nuk e din robët, e din Allahu Azza wa Jall, nga se Zoti Xhella wa Ala është i gjithdijshëm, El Alim. Pra Allahu Azza wa Jall është i gjithdijshëm dhe i din të gjitha çështjet. Fela yudhiru ala ghaibihi ahada. Dhe Zoti Xhella wa Ala pra çështjet e fshehta
nuk ja ka lën askujt dhe askush nuk e din pos ati, illa menir të do, pra fjala prej robët e Allahut Azza wa Jall për pos pejgamberve të ti Zotë Gjellë Vala, ka mundësi ndonjë pejgamberit i ka shpalos ndonjë sekret që nuk ja ka shpalos askujt tjetër, nga se normalisht pejgamberi Allahut edhe pse është nuk e din gajbin, nuk e din të fshatën, pos nëse do më honën e lajmëron Allahu Azza wa Jall për çështjet që ndodhin në të ardhmen apo për disa fshesi të cilat janë të pakapshme për njerëz siç e ka lajmëruar pejgamberi sa për të ardhmen çka do të ndodhë edhe këtu më radh, edhe Ali sallallahu alaihi wasallam ka cek hadithe për të ardhmen ose për shenjat e kiametit edhe këtu më radh, ato nuk i ka ditë pejgamberi, por i ka mësuar Allahu subhanahu wa taala, ose për shembull pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur ka lutur Zotin Xhelalu ala e ka lutur me emrat e tij të bukur, me kulli ismin sammejte bihi nefsek, pra me çdo emër të bukur që ti e ke emërtuar veten tënde, au allamte bihi ahada min khalqik, ose ja ke mësuar ndonjë emër të bukur që nuk e dim, ja ke mësuar ndonjë krijesë që ti e ke zgjedhur pejgamber tondin, au istarthathte bihi ala nefsek, ose don emrat të bukur të cilat i ke mbajtur sekret për veten tënde dhe na nuk i dim ata emra. وانزل الله عليك الكتاب والحكمة رضي الله عز وجل ما وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما زود جل وعلا براتك أزبيتي ليبرين القرآن شريعة سنة تن إذا تمسوها تشنوك كديد ومهارة أو محمد وكان فضل الله عليك عظيما ذي مرسيد الله ذي إشن شوم تمضان وما كنت دريما الكتاب والإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا dhe ti nuk e ke ditur se çka është libri i Allahut azhajal dhe çka është imani, por është ai Allahu azhajal që ka hedhë drejtën e imanit besimin në zemrën tënde dhe ti mësoj këto çështje. Për të arsye Allahu azhajal ka tregu për dorëzimin dhe nështimin e pejgamberëve të tij duke thënë në shumë vende, por sura Maide ayatin 29 la ilma lana innaka anta al-alamul ghuyub, o Zot, na nuk kemi dije ti ai i cili i den drejt çrrat e fshehta subhanahu wa taala, dhe Allahu ka bërë përjashtim që illa man irtada për pos on njëra ndonjë prej krijesave pejgamber që ti dohon i ke veçuar dhe i ke zgjedhur, fa innahu yasluku min bayn yadayhi wa min khalfihi rasadan, pra Allahu wa azza wa jall dohon vendos roje askujt para dhe prapa ti, dohon kur i shpall pra fshesit e ti subhanahu wa taala, pra dashje është çuajti dy gjykimit jo me tubles rahi dita e shpalljeve të sekrete, dhe Zoti Xhellahu Ala ka vendos me leke roje në atë dit, dhe normalisht ato roje i ruin robët Allahut subhanahu wa ta'ala, dhe të gjithë ata që dohon janë përfshi me bukeq qof prej shetanve, gjinve, por dhe prej njerëzve, të gjithë dhët dënohen me urdhën Allahut nga rojet e gjehnemit dhe dhët përlohen me zjarët e gjehnemit Zoti në rujt. Min bejnë e dhehi pra jes luku o dohon e për cjellë, dhe ati dohon shkon ose para ose prapa ti, dohon në të gjitha anët, li alemen qëtë e blegu risalati robbihim, se Zoti Xhellahu Ala dohonën ta din, dohon të jabëj me dhije se pejgamberët e Allahut Azza wa Jall pra e kanë kumtu dohon risaletin shpallën e Allahut Azza wa Jall, dhe ketë konkretisht është për qëllim për Muhammedin alayhi sallam, ashtu siç ka transmetuar Evangjeli në tefsilin e tij. Allahu azza wa jalla e dinë gjë të tillë, mirë po nga drejtësia e tij është që Zoti xhallahu ala tua bëj të qartë krijesave që çdo pejgamber ka, çdo popull ka pas pejgamber, edhe pse krishterët domthonë zakonisht bojnë zhurmë këtë meselë, këtë çështje ditën e gjykimit, edhe dëntojnë që t'ja mohojnë Davidin që ka bërë Isa alayhis salam, por Allahu azza wa jalla drejtësinë e tij, edhe pse din e çet Isain me ta, dhe normalisht Isa alayhis salam u tregon atyre dhe i thot Allahu azza wa jalla, dhe Allahu din që ma qultu lahum illa ma amartani bihi an ibullaha rabbi wa rabbukum, pra sa kum çon sa kum cin xhallahu zot, nuk ju kum thon aty diçka tjetër pos asaj që më ke dhuruar ti që ta adhurojnë vetëm ty, pra ty je zotin tëm edhe zotin e tyre, pra kjo ka qenë sa kum cin xhall, mirë po thot pastaj Isa alayhis salam wa kunta alayhim shahidan ma dumtu fihim فلما توفيتني كنت انت الرقيب عليهم وانت على كل شيء شهيد, dhe pasaj kur unë dohon më vdisë se mua, atëherë dohon ata ti ke qenë mbikëqyrës mbi ta, dhe ti e din çdo çështje o Zoti jon, e blegun, pra çdo kush a ka kryer mesazhin e vet
Edhe në këtë rast bëjnë edhe meleket e Allahut Azhajal, të cilat e kanë shpall wahin, në këtë rast Xhebrail, Emini, ose domthon pejgamberi i Allahut a kanë shpall, a kanë kryer mesazhin e Allahut Azhajal dhe a kanë qenë shembull për të mirë, do thot, a kanë qenë për atyre që e kanë domthon e kanë përsos dhe e kanë përsjell mesazhin e Allahut Azhajal tek njerëzit në përgjithësi. Djetarët pasaj kanë thënë që Allahu Azza wa Jall tha wa hata bima ladayhim wa ahsa kulli shay'in adada, pra Zotë Gjellë Vala ka përshirë ta ata çdo gjë dhe Allahu e din sasinë e çdo gjë që ekziston, pra nuk mundet kurrë me ikë Allahu Azza wa Jall nga Zotë Gjellë Vala me fuqinë e tij absolute dhe dijen e tij absolute. Allahu Azza wa Jall e din gjenjen e gjithë pejgamberëve, se sa ata e kanë përcjellë mesazhin e Allahut Azza wa Jall tek krijesat e Zotit Xhellahu Ala, se sa ata i kanë qëndruar besnik këtij mesazhi. Allahu Azza wa Jall është i gjithdijshëm dhe e gjen e din të gjitha, të gjithë të gjitha gjendjet, dhe s'ka mundësi dohon me fshi Allahut Azza wa Jall as dohonën lutjet, as ibadetet apo dhe gjëra të tjera, qofshin ato të dukshme apo të padukshme, të fshehta. Për këtë arsye Allahu Azza thon: "Ja alamu kha'inat al-a'yun wa ma tukhfi as-sudur." Allahu Azza din çka fshehin çapallat e sytë dhe ato çka fshehin domthonë gjoksat e njerëzve. "Ja alamu sirra wa akhfa." Allahu Azza din ato që është e dukshme, pra edhe ato që është e padukshme, që do thot Zoti Xhelalu Ala me dinë ti din çdo gjë subhanahu wa ta'ala, dhe nuk ka mundësi të fshihet asgjë sa të qoftë e vogël, domthonë ajo edhe sa kokra mele qof dhohon në tokë apo në qiell, ose më madh ose më vogël, siç ka thënë Allahu Azza wa Jalla në surën An'am ayat 59: "Wa indahu mafatihul ghaib, mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu, ya'lamu ma fil barri wal bahri wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wa la habatin fi dhulumatil ard wa la lathbi wa la yabis illa fi kitabin mubin." Allahu Azza wa Jalla ka cilësat e fshehtësisë, dhe ato cilësa nuk e din askush. Allahu din çka kanë tokë dhe çka kanë deti, dhe nuk ka mundësi me asnjë gjeth në tokë pa dinë Allahut Azza wa Jall. Para mendoni sa pemë është, mirë po një gjeth në tokë nuk ka mundësi pa lejnë Allahut dhe dinë Allahut Azza wa Jall. Wala habatin fi dhulumatil ard, dhe s'ka mundësi dohon as dohon një kokër në thellësi tokës. Wala rathbin wala yabisin, s'ka as të njom as të tha dohon illa fi kitab mubin, e të gjitha janë të evidentuar tek Allahu Azza wa Jall, dhe të gjitha i dinë Allahu subhanahu wa ta'ala, dhe asgjë nuk i fshihet madhërisë të tij Jalla wa Ala. Wa ahsa kulli shay'in adada, pra Allahu Azza wa Jall e din sasinë çdo gjëje që ekziston, nga sa është krijuesi, ai është furnizuesi, pra i din gjenjet e pejgamberëve të tij, i din gjenjet e robërve të tij. Pejgamberët e tij sa kanë kumtuar drejt ke shpallet Allahu Azza wa Jall, robërit e tij se sa kanë qenë pra atyre që e kanë pranuar këtë mesazh nga Allahu Azza wa Jall për mes pejgamberit e Allahu subhanahu wa ta'ala. Disa dobi nga këto ajete, dobija par anë rasul sallallahu alaihi wasallam la ya'lamu al-ghaib, pejgamberi alaihi sallallahu alaihi wasallam nuk e din gajbin, edhe pse është pra i dashuri i Allahut Azza wa Jall, dhe kërkesa më zgjedh nga vllai njerëzor. Ennehu sallallahu alaihi wasallam la ya'lamu mata as-sa'at la tahdina wala taqriban, pejgamberi alaihi sallallahu alaihi wasallam nuk e din kur ndodh dita e gjykimit apo kiameti, as dohon nuk e din dohonën afrimin e ti, as nuk e din kohën e ti, kur se kur ndodh dohon kjo dit. Enema la gjawabe lehu min el esile inda el mesul, je gjibu fil të fuidu ila Allah Azza wa Jall. Dhe kur njeri u muslimani, hoxha, djetari, njeri u dijes, spiritut për diçka që nuk e din, është mirë që me thonë Allahu Azza wa Jall e din mës mirin, është mirë me hesh nëse nuk e din, po dhe nëse e fetvanë, fënë thotë Zotë e din mës mirin. أن الساعة وإن كانت قريبة فلا يعلم مدى هذا القرب إلى الله إلا الله. صدق أش بشكره ديتا جوكيمة سيرش أفر نبر حديثا نبر ترسمتيمة نانو كديم سكور أبوش فارش بشد مكت أفرم تديد سكيامة دي بربس الله عز وجل. أن الله هو المتفرد بتقدير الزمان. الله عز وجل أشت إفتم برتي سكتوها تششت كهورة مهون qof afrimin e kiametit apo qof ndodhin e ti, dhe këta nuk e din askush për Allahu Azza wa Jall. Ithbat al-af'al al-ikhtiyariyya li Azza wa Jall, wahimi veprimeve të zgjedhura të Allahut Azza wa Jall, am yaj'al lahu amada, fi al-azwad am yaj'al lahu rabbi amada, ose ka mundësi zoti jam
e bën që të ndodh një gjë tillë më vonë. En Allah azza wa jalla huwa alimul ghaibi wahda. Allahu azza wa jalla është ai i cili e din të fshatën i vetëm dhe askush nuk e din gjë të tillë. En Allah yatalu man ifda min rusulihi ala man sha'a min ghaibi. Allahu azza wa jalla i mëson kon doje ta zgjidhë për krijesave të tij gjëra që dohon janë ghaibiate dhe që nuk e din askush poshtë subhanahu wa taala. En Allah yahtar li risalatihi man yardi min ibadihi. Allahu azza wa jalla pra zgjedh prej të dërguarve të tij, on gjë ata që i don nga robët e tij, qofshin meleke apo qofshin njerëz apo qofshin pejgamber. Allahu istafi bil meleke te rusul min an-nas. Allahu azza wa jalla zgjedh nga njerëzit pra për dohonën zgjedh nga njerëzit e ngrenë në shkallë të larta prej melekeve ose të dërguar prej njerëzve. Hifdhullah liman arsalahu bi hifdhihi min bayni yadayhi wa min khalfihi siyandan lil wahy. Allahu azza wa jalla atë pejgamber që e dërgon pra erun atë para mbrapa për të ruajtur shpallën e tij. Për ta syë Allahu ka thënë ja Rasul belligh ma unzila ilayka min rabbik. O pejgamber i Allahut, kumtoj atë që të ka zbrit ty Zoti jot. O ilam tafal fa ma ballaghta la risalata. Nëse ti nuk e kumton se ke çu amanetin e Zotit ton vend. Allahu yasimuka min an-nas. Ndërsa Allahu azza wa jalla nga shërë dhe kurthat e njerëzve. Hifdhul wahyi hina tanzilu bihi al-malaika min mustalqi sam kama fi awwal sura faman yaslim al-an yajid lahu rasada wa hifdhi ba'da bulughihi li rusul al-bashari kama fi hadhihi al-ayah. Fahun Allahu azza wa jalla e ka ruajtur pa vahjen shpalljen para se me zbrit në tok tek meleket nga dëgjimet eventuale të gjinve. Allahu subhanahu wa taala në fillim surës, domthonë në ajetin 9, e kush paraqet, paraqitet pra ose kur përpiqet tash domthonë të has në ndonjë dëgjim, ai ka me has në shkëmbin të sjarë që të ta godasin atë, dhe Allahu azza wa jalla e rujti shpalljen domthonë edhe tek meleket, por edhe kur as biti tek pejgamberi sa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Ne jemi ata që kemi zbrit këtë fekit Kur'an dhe ne jemi ata që do ta ruajmë. E të nasubu bejna akhir sura wa waliha wa hadha min wujuhil ijaz. Pra përputhshmëria e fillimit të surës me përfundimin e saj, dhe kjo është prej mëkullive të Kur'anit. Ta'lil af'al rabb li qawlihi. Pra sqarimi dhe arsyetimi i fjalëve të Allahut azza wa jalla ya'lam, pra që të dihet qartë, të duket qartë se kush e ka pasur pejgamberin dhe se këta pejgamberë kanë komtu drejt shpallën Allah të zhëll. I thbet, sifët u l'im li lahja zhëll, pohimi i cilësi të Allah të zhëll, dhja se Allah të zhëll është i gjithë të shumë subhanahu wa ta'ala. Ta'lil ba'da af'ali rab subhanahu wa ta'ala bi ilmi dhuhuri u l'vujud. Pra, gjithashtu është shqarimi i fjalë i disa veprave të Allahut azza wa jall me gjëra që kanë të bëjnë, dohon që duken dhe ato që nuk duken. Wa'ada ar-rasul mu'min stajaba lahum bithawab kama yatadammanu dhikru al-ilm fi qawli ya'lam. Premtimi i pejgamberit Allahu azza wa jall dhe të gjithëve atyre që përgjigjen kësaj ftese me shpërblim, asu që shpërmban pjesa e jetit, pra dija që të dihet dhe të duket qartë, li ya'lam wa'idu al-mu'ridina an da'wati ar-rusul bil-iqab. Allahu azza wa jall i kërson me dënim të gjithë ata që i mohojnë pejgamberit Allahut azza wa jall, dohon me dënim dhe nuk i përgjigjen pejgamberit Allahu te xhel. Ana wajibu ar-rusul wa tabligh ma ursilu bihi kama ta'ala fa hal ala ar-rusul illa al-balagh al-mubin. Nahl 35. Aja që kanë obligim pejgamberit Allahu te xhel është me përcjell kumtimin e njerëzve mesazhin e Allahu te xhel tek ata. Siç ka thënë Allahu në sura Nahl 35, fa hal ala ar-rusul illa al-balagh al-mubin. Po a mos kanë të dërguarit obligim tjetër pra për asaj që ti ja kumtuan njerëzve çortazi, domthon fejnë Allah të azogjel edhe shpallën e Zotë Gjelle wa Ala. I hajatë të ilmi Allahi bima lera dhe Rasul alihi musallatu salam. Pra dhja gjithë përshyshe Allahut azogjel që ajt din gjithë gjë edhe din se pejgamber të Allahut dohon a kan kumtu drejt shpallën apo jo. Edhe dobija fundit është ilmu Allahi bi kulli shein, ilmen mufassala, shamilen li kulli sagiri u kabir, muqaddem u mataakhar, fi samaj u fi l'ard. Pra detyria e Allahut azogjel në detaje dohon përfshin çdo gjë që është e vogël e madhe që o ka ndodh apo ka më ndodh në tokë apo në qiell. Dohon siç ka thënë Allahu në shumë ajete, po konkretisht në ajetin 29 të surës Ali Imran, kul in tukhfu ma fi sudurikum aw tudhuhu ya'lamu Allah wa ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard. Pra thuaj edhe nëse e fshehni atë që keni në zemra apo në gjoksa, dohon Allahu azza wa jall pra e din Zoti xhallahu ala, e din çka ka në qiell edhe çka ka në tokë subhanahu wa taala.
ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. E pastaj keni mukti tek Allahu Azzawajal, edhe keni me dhënë llogari se kush çfarë ka bërë nëse prej juve. Pra ky është detyri i thjesuar i këtyre ajeteve të dobi, pra ajetet e 25 ajeti deri në ajetin 28. Dhe kështu ne përfundojmë me ndihmën e Allahut Azzawajal, pra të sinë e thjesuar të surës El Jin. Pastaj në legjatën e ardhshme vazhdojmë me tefsirin e thjesuar të surave të radhës. Zoti e di më së miri, elhamdulillahi rabbil alamin.